Egzon Arllati dhe Trimi im. Trimi im, jetuari që të rriti Trim, nena që të rriti Is, krenor për ty dhe në mshim, për trenis dhe zuve drit, ne për mendurët e fshotit, me shikim të shqiponjes, krenu është me fotin, duke i për rujet, rujet me në luft me armish, rujet në liri, të kujtoj me mal, simbol për shqiptari.